në të gjithë rendin global, politik, mediatik, në çdo medium botëror flitet për Palestinën, sepse çështja palestineze me ja vleti kjo sakrificë sipastaj Emerlin. Ato të vdekur ishin atje në Gaza. Gaza është një burg natyror. Kjo sigur jemi në burg që ty ai shefi burgut po ti do qefi të jep pushim, po ti do qefi ta bllokon ushimin, po ti do qefi ta lëron checkpointin për dalur jashtë Gazës, kur nuk i do qefi ta mbyll me kyç. Prandaj që ato zgjidhja vetme ishte domethënë rebelimi. Nuk ishin zgjidhje tjetër. Civil, po flas për civil. Nga jugu në Gaza, kush e bllokon nga jugu Gazën? E bllokon Izraeli? Egjipti, po. Egjipti nuk ka ndonjë faj në këtë situatë ku apo vetëm. Një sekond dalim te Egjipti, dolësh në burr. Në vitin 2011 në Egjipt u zgjodh presidenti i parë me votë të lirë dhe demokratik, me emrin Muhammed Mursi. Çfarë ndodhi? Me ndërhyrje të partnerëve të ndryshëm u bë mundur arrestimi i Muhammed Mursit nga diktatori Ne nuk mund të gjykojmë gjykatat e Egjiptit. Jo, nuk mund të gjykojmë. Ai ishte puç ushtarak pastaj, mos kalojmë atje. Prandaj Egjipti ndodhet në këtë gjendje sa për t'i bllokuar, për t'i vendosur një bllokadë dhe mos por mos t'i lënë. Të thuash që ata ishin të vdekur, është të tepruar. Të vdekur ishin. Sepse Gaza që në 2006-ën është në dorë të vetë palestinezëve. Jo, ato ishin në dorë të rrethuar nga Djefi, apo jo. Të rrethuar me Tel Aviv. Gjeografia e tillë është. Jo, nuk është gjeografi. Të rrethuar me Tel Aviv gjë nuk duket normale. Sidomos kur Gaza në 2007-ën e ka marrë në dorë Hamasi, që kanë doktrinën e vet shkatërim shtetit Izrael. Çfarë bëhet nëse tu në kufi me Shqipërinë do ishte një organizatë që thoshte do shtatojmë Shqipërinë? Çfarë bëhet? Është në dakord në 93-shën nga QPO-ja për two state solution midis Yasser Arafatit dhe Jack Rabinit. Çfarë ndodhi më pas? Marrëveshja e Oslos. Akordet e Oslos. Çfarë ndodhi më pas? I gjithë ky plan u sabotua nga ekstremi zionist. Më dhe ndodhja që ndodhi me Jack Rabinin pasaj. Prandaj tani zgjidhja më sakt, në gjykimin tim është zgjidhja me dy shtete. Po, ketë një shtet Palestinë. Po kjo që thotë Ledioni, Ledioni po është e pamundur më. Ta tregojmë pse është e pamundur. Tashmë pa pamundur, sepse ka kaluar në rrethit të jashtëzakonshëm tani. S'është çështje urrejtje, është e pamundur sepse e para Izraeli e ka kolonizuar masivisht Bregun Perëndimor, gjë që do të thotë ka kolonizuar, e ka okupuar domosdoshmë. Okej. Kolonizimi po them ata që e hebrejt që shkuar aty. E njëjtë është. Sot që ne flasim Bregun Perëndimor gati 30% e popullsisë janë hebrejt. Qofse shkojmë me këtë logjik, bie ka mbështetur me 30 vjet, shumica do jenë hebrejt dhe historia mbaron. Dhe e dyta, Izraeli nuk ka thellësi strategjike. Në doktrinën ushtarake e Izraelit, Bregu Perëndimor, sidomos Lugina e Xhezrilit, quhet si kufi natyror. Mm. I do thotë që në çdo lloj diskutimi që mund të bëjë Izraeli, Lugina e Xhezrilit dhe pjesa e madhe e Bregu Perëndimor nuk jepet si pjesë një shteti palestinez. Por dakord që është okupuar. Por po sigurisht është pushtuar. Po Gaza jo. Pushtuar. Jo Gaza. Gaza është e pushtuar vetëm kaq. Domethënë Izraeli në ditë në këto momente që po flasim është një forcë pushtuese okupatore. Dhe nuk ka vërë një diskutim, po them ti Gaza jo. Ktu pajtohen. Se Gaza në 2006 është në dorë të palestinezëve, vetë kishin dorë. Nuk kemi për çfarë. Po kjo që thon Ledioni që ka perceptimin si një periudhë e art në Izrael, pra po fitojnë të gjitha ato gjëra që ndoshta nuk tentonin edhe të zhvillonin një përplasje, siç është me Iranin. Shiko, vitën parë i shmangeshin, ndërsa tani Izraeli duket më i vendosur për të shkuar ndoshta deri një përplasje direkte. Duhet kuptojmë tani psikologjinë se çfarë po ndodh në terrenin midis Izraelit Verior dhe Libanit Jugor. Kemi një avancim prej vetëm 300 metrash të IDF-it ku ka pasur përleshje shumë të ashpra ndërmjet IDF-it dhe militantëve të milicisë shiite të Hizbullahut. Kemi të vdekur dhe të vrarë nga të dyja palët. Pra, duke parë edhe terrenin gjeografik të Libanit, duke qenë një vend malor dhe me shumë lugina dhe me shumë shtigje, tanqet e kanë të vështirë të avancojnë. Mundësia e vetme për të pushtuar Libanin është vetëm me këmbësor, që izraelitët e provuan në vitin 1982, e provuan edhe në 2006 dhe nuk ja dolën. Por, duhet të fokusohemi jo vetëm të Libanit, kemi edhe Sirin nga mrapa, sepse pakor më parë u ka goditur një qytet me emrin Latakia, që është një port i rëndësishëm i Siris, i menaxhuar nga ushtria ruse. Latakia ndodhet shumë pranë zonës e Iskanderunit në Turqi. Dhe një orë më përpara, me deklaratën e kryetarit të parlamentit turk, Numan Kurtulumush, u bëhet qartë se zjarri ndodhet një orë larg Turqisë. Prandaj që
kam frikë se ky konflikt do zjerohet edhe për te asaj zonës së lindjes. Po Turqia përse do duhet të futej në përplasje me Izraelin sipas teje? Sepse Izraeli, dogma që përfaqëson Benjamin Netanyahu, Ben Gvir, Yoav Gallant etj. Etj. Është një dogmë e cila konsiderohet si Izraeli madh. Pra, nga Nili në Eufrat, ndërtimi një shteti që rrezikon Egjiptin, rrezikon Sirin, rrezikon Libanin, rrezikon Arabin Saudite, rrezikon Jordanin, rrezikon Irakun, rrezikon edhe një pjesë të madhe të Anadolit. Pra, kalo për te në Turqi, pasi në këtë kontekst, duke hecur me ndjenja religjioze, duke hecur me ndjenja eskatologjike, këta njerëz thonë që kjo tokë neve na u ka premtuar nga Zoti. Vetëm me këtë justifikim, ata janë të gatshëm të djegin të gjithë botën. Pra, këtu është problemi kur feja interferon në politikë. Shumë mendoj që teoria e Izraelit të madh është prallë